Ben Dançeli. A është bukur që ju kemi sonte? Je si një katalizatori, Sevdaiu. E, më Naim. Po? Beni, që ky Beni i vogël. Po? Para 3 vjete, para 3 vjete, tash është ardhë sonte me frizur, se u shku e ka ndresh, para 3 vjete e kesh marrë një fletore e një lac e shkrujke, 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 edhe në fund e realizoj një Film, komedi. Një film komedi. Me së gotë, film komedi një orëshe. Një. Një. Edhe tjetër? Titulli, "Turistët nga Gjakova". Me Fiq, Fiqa e Sarit. Me ranë sy kështu. Me cilën edhe keni ardhë sonte? Po. Që kë Beni? Që kë Beni vogël. E tash të rrit, të rrit, të rrit, të rrit, Fiqa nuk u rrit hiq. Jo, që aty. I, lapsi fletorja ju ka rrit, ju ka rrit, edhe është të pregatit një skenar tjetër për turistët nga Kosova. Një që një, një, një. Kanë me marrë pjesë shumë artista, kanë me lujtë shumë. Në për gjithë Evropën, a? Ky film ka mu realizu në për gjithë Evropën. Ka me lujtë Lida Shasivari. Po, se Dajra Dogushi. Një, një, një. Një, një. Edhe Beni, Bendan Një, një. Mirë. Niset këtu, na kanë mbështet edhe Ministria Diasporës edhe disa sponsor, tash nuk pi përmendim, po është fushata e mes t'ju kujtojmë. Po na kanë premtu edhe, ma merë A janë premtimet fushatës a? Jo, para fushatës. A dhe në Kroaci, Sloveni, Jo, Gjermani, Belgjik, Gjermani, Francë, në Zvicër, në Francë. Edhe në fund, vim prap në Gjakov, jo këtu në Prishtinë. Edhe në Odeon, ban? Ban, ban. A sidomos mas Venedikut, vitin e ardhshëm mundet një aktor tjetër me hap aty, një Robert De Niro, a një. Unë e kom thuj akullin tash, bërëm. Aty, me qatë çmimin, që shka i çmimi? Shka të cito. Shta të ciko? Zdin dy herë me thonë. A të dini, dhe njerë, Ska. Me shme të parën. Stran të pritur. Parët. Po, mirë, Ben, se vërtet, për para u konë mirë. Po, jo, dhe. Edhe tash është. Edhe tash është. Edhe tash është. A mirë, Ben, pse Shkokla? Po, Shkokla është një pseudonim, do më thonë, jo pseudonim, Pseudonim faktikisht është personazh, po normal, që kemi kriju zbashku me Sevdajen. Kreti thujnë në tona onë, Shkokël, kreti boni. Edhe, do më thonë, Shkokël një djalë, tamal, si tash, basreta si përdojë me Gjakov, një shkoklan, një tamashqar, një kështu, një djalë nga Gjakova, i cili ka veç abën, personazhin të cilën e lun Elida Shasivari. Edhe baba ja kalon fiqen, që e kanë që 40 vjetë, që në shku në Greqi për para me fiqë masi, do më thonë edhe e kanë trashëgimi makinën e vogël fiq, edhe apet shkojnë me abën Velipoje e dalin, tash e kanë një turne në për kretë Evropën me fiq. Në turne, po, me fiq. Po, turistët nga Kosova. Po, vish mjeshtrin gjithë kanë me marrë me veti. Mjeshtrin po. Se është e vogël edhe mundet po prish të mjeshtrin e marrin me veti. E takojmë e takojmë mjeshtrin diku jashtë atje, na Nije prish. Sevdai, nije. Nije, ne, nije. Ku po rrinë Sevdai më shumë? Në Gjakova, në Prishtinë? O, nej. Gjakovën, Prishtinë. E në Prishtinë kur po rrinë, ku po rrinë? Ko parrej, të parri si tine për kafiqa. Po ku po rrinë? Ku rri, ku rrinë burrat. A ku rrinë burrat? Se ku po rri kanë burrat që Te ta di? Santea, te Bilbyli, Uniki, ta përgjë Bilbylin. Te Bilbyli, po? Te Santea, Admiral, Casino. Po? Te Casino që aty më ki, hajde kur dush që s'ka për pi, Bilbylin e kemi shok. E çka po bën aty? Kushtin aty i nxjerr në automat. Po? Coca-Cola, shka dush. A në Coca-Cola i këtu, a, mirë, e pas ke gjithë. Pa Automata. Pa kur s'pja uqi? A? Pa një është tak, Coca-Cola tak, një është tak, Fanta tak, kur s'pja uqi? A, mirë, po, jo, ti e pas ke gjithë. Ti Hajde po jam aty, qitë model se që do. aty, hajde qes kafe, pim kafe. Pse luni loj kiameti mirë jas pisket? E, jo, s'ka problem. Ajo loj e fatit, në automat është i tap, 100 euro për një minut, 2000 euro. 2000. I mera? Po i merr pra. A, po vimi një herë. Po ti dash milion lej. A dhe milion lej. Po. E hapun ku ka mundësia. E mirë, e Gjakovën kur po rrinë, ku po rrinë? Po, ku rrinë Gjakov? Gjakov rrinë në qashit vjetër të që aty nga të lidës aty është ta shkrejt kafiqa bo se kanë ndreq asfaltin mas 3 vjete. Në asfalt jo, po ka shtu koska aty, është renesans një kafeteri është. Te Jo, vendi. tash është te vendi, ka qenë Po, te përpara veni, Renesansa. përpara renesansa tash i thojnë te veni. Te veni, Ku do shkim te veni? Se në fillim desh me kulturë, renesansa. Kjo më tha në telefon, Te veni, kjo te ditë më veni. tha në telefon, tha ku po shihem, kur jam njëu që po foli me Lidën, i thash kësaj, i thash te veni. Tha kujt i tha te veni Lidë, po, tha që te veni, tha ashtu. Tha, po në kafe te veni. Kafe të vendit, si ka qenë ajo, kafe pranvera, apo punë për mue. Punë për mu, të apartamentja. Të apartamenti. Ben Dançeli. A është bukur që ju kemi sonte. Je si një katalizator i Sevdaiut. E, po. më Naim. Po? Beni, që ky Beni i vogël. Po? Para tri vjete, para tri vjete, tash është ardhë sonte me frizurë, se u shku e ka ndreq, para tri vjete e kish marrë një fletore e një lac e shkrujke, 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 edhe në fund e realizoi një Film komedi. Një film komedi. Me së gotë, film komedi një orëshe. Një, një. Një, Edhe tjetër? Turistët nga Gjakova. Ah. Me fiq. Fiqa e Sarit. Me ra në sy kështu. Me cilën edhe keni ardhë sonte. Po, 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 po. Që ky Beni. Që ky Beni i vogël. E tash tu rrit, tu rrit, tu rrit, tu rrit, fiqa nuk u rrit hiq. Jo, që aty. I lapsi fletorja ju ka rrit, ju ka rrit, edhe është tu pregatit një skenar tjetër për turistët nga Kosova. Nije qumil nije, nije, nije. Kanë me marrë pjesë shumë artista, kanë me lujtë shumë. Nëpër gjithë Evropën, a? Ky film ka mu realizu nëpër gjithë Evropën. Ka me lujtë Elida Shasivari. Po, se Dajra Dogushi. Nije, nije, nije. Nije, Edhe, edhe Beni, Bendan Nije, nije. Mirë. Niset këtu, na kanë mbështet edhe Ministria e Diasporës edhe disa sponsorë, tash nuk pi përmendim, po është fushata e mos t'ju kujtojmë. Po na kanë premtu edhe, ma merr mendja. A janë premtimet fushatës a? Jo, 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 para fushatës. A dhe në Kroaci, Slloveni, jo, jo, Gjermani, Belgjikë, Gjermani, Francë, në Zvicër, në Francë. Edhe, edhe në fund, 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 vim prapë në Gjakovë, jo këtu në Prishtinë. Edhe në Odeon, ban? Ban, ban. A sidomos mas Venedikut, vitin e ardhshëm mundet një aktor tjetër me hap aty, një Robert De Niro, a një... Unë e kom thy akllin tash, Byrëm. Aty, me qatë çmimin, qysh ka i çmimi? Shka të si to? Shta to ciko? S'dim dy herë me thonë. A dini, dhe njerë. S'ka. Me shme të parën. Stran të pritur. Të parën. Po, mirë, Ben, se vërtet, përpara u konë mirë. Po, jo, dhe... Edhe tash është mirë. Edhe tash është mirë. Edhe tash po. E mirë, Ben, pse Shkokla? Po Shkokla është një pseudonim, domethënë jo pseudonim, Pseudonim faktikisht është personazh, po normal, që e kemi kriju së bashku me Sevdaien. Krejt i thujnë në tona onë, Po. Shkokël, krejt i boni. Edhe domethënë Shkokël një djalë tamal si tash barsoleta si përdorim me Gjakovë një shkoklar, një tamashqar, një kështu, një djalë nga Gjakova, i cili ka veç Abën, personazhin të cilin e lun Elida Shasivari. Edhe baba ja kalon fiqen, që e kanë që 40 vjetë, që në shku në Greqi përpara me fiq masi, domethonë edhe e kanë trashëgimi makinën e vogël fiq, edhe apet shkojnë me abën Velipoje e dalin, tash e kanë një turne nëpër krejt Evropën me fiq. Në turne, Po, me fiq. domethonë turistët nga Kosova. Po veç mjeshtrin gjithë kanë me i marrë me veti. Mjeshtrin po. Se është e vogël edhe mundet me prish të mjeshtrin e marrin me veti. E takojmë me veti, e takojmë mjeshtrin diku jashtë atje, na Nije prish. Sevdai nije. Nije, ne, nije. Ku po rrin Sevdai ma shumë? Në Gjakovë a në Prishtinë? O, Naim. Gjakovë, në Prishtinë. E në Prishtinë kur po rrin, ku po rrin? Ko, parrej, të parri si ti nëpër kafiqa. Po ku po rrin? Ku rri, rri, ku rrin burrat. A ku rrin burrat? Pse ku po rrikan burrat që ta Te dimë? Santea, te Bilbyli, Junikit, apo gjë Bilbylin. Te Bilbyli, po? Te Santea, Admiral, Casino. Po? Te Casino që aty më ki, hajde kur dush që s'ka me pi, Bilbylin e kemi shok. E çka po bën aty? Kush tin aty nxjerr në automat. Po? Coca-Cola, çka dush. A në Coca-Cola këtu, a, mirë, e paske gjithë. Pra Automata. Pra kur s'pja uqi? A? Pra një është tak, Coca-Cola tak, një është tak, Fanta tak, kur s'pja uqi? A, mirë, po, jo, ti e paske gjithë. Hajde Po jam aty, qitë model se që do... aty, hajde qes kafe, pim kafe. Pse luni lojë kiameti mirë ja s'pisket? E jo, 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 s'ka problem. Ajo lojë e fatit, në automat është i tap, 100 euro për një minut, 2000 euro. 2000... I merr? Po i merr pra. A, po, po vimi një herë. Po ti dash milion lej. A dhe milion lej. Po. E hapun ku ka mundësia. E mirë, e Gjakovë kur po rrin, ku po rrin? Po ku rrin Gjakovë? Gjakovë rrin në çarshi vjetër te që aty nga të Lidës aty është tash krejt kafiqa bë se kanë ndreq asfaltin mas 3 vjete. Në asfalt jo po ka shtu koska aty, është renesans një kafeteri është. Te veni. Jo, tash, tash është te veni, ka qenë po, përpara Renesanca. Përpara Renesanca, tash i thojnë te veni. Te veni. Ku do shim te veni? Se në fillim desh me kulturë, Renesanca. Kjo më tha në telefon, kjo ditë më tha në telefon, tha ku po shihim, gruaja më që po foli me Elidën, i thash, kësaj i thash te veni. Tha, kujde tha te veni Elidë, po, tha, që te veni, tha ashtu. Po në kafe te veni. Kafe te veni, si ka qenë ajo, kafe pranvera.